Disa fakte për trupin e njeriu. Trupi njeriu është një mister prej të cilit është zbuluar shumë pak. Po ju sillim disa fakte interesante në lidhje me trupin e njeriu të cilat mund të mos i keni ditur. Acidet në stomak janë të fuqishme mjaftueshëm për të shkrirë zinkun. Ka 45 milje, pra 72.4 kilometra nerva në trupin ton. Njeriu teshtin me një shpejtësi prej 100 milje për orë, pra 160.9 kilometra për orë. Trupi njeriut ka karbon mjaftueshëm për të mbushur 1000 lapsa. Hunda mund të njohë dhe të mbajë mend 50.000 aroma të ndryshme. Zemra pompon 7570.8 litra gjak çdo ditë. Në 30 minuta trupi njeriut jep nxehtësi mjaftueshëm për të vluar 3.8 litra ujë. Kockat janë 4 herë më të fuqishme se betoni. Trupi njeriut gjatë gjithjetës prodhon një sasi kaq të madhe djersë sa për të mbushur 2 pishina. Më shumë se gjysma e kockave në trupin e njeriut gjenden në duar dhe në këmbë.